Ja japim fjalën kryeministrit Kurtin. I nderuar kryetari i kuvendit zotëri Glau Konjufsa, të nderuar deputet, zëvendës kryeministra, ministra të qeverisë Republikës Kosovës, të dashur qytetar, pas dërheqjes në formë të organizuar të katër kryetarëve të komunave në veri të Mitrovicës, Zubim Potokut, Leposaviqit dhe Zveçanit me 5 nëntor të vitit kaluar, u patën shpallur zgjedhjet e reja të parakoshme për datën 18 dhjetor. Mirë po, me datën 10 dhjetor, pra 8 ditë paraprakisht, me ftesën e Presidentes së Republikës Kosovës shkëlqësisë saj zonjës Vjosa Osmani, ne morëm pjesë në një takim të përbashkët si kryetarë të subjekteve politike për të diskutuar shtyrjen e këtyre zgjedhjeve me rekomandimin edhe të partnerve e mesveton ndërkombëtar për shkak të sigurisë së cenuar në Kosovë. Aso kohë, mbi bazën e vlerësimeve të institucioneve të sigurisë për situatën në teren, dhe në konsultim e në koordinim me faktorët ndërkombëtar, me 10 dhjetor, pra në ditën ndërkombëtare e drejtave të njeriut, zgjedhjet u shtyn për 23 prill të këtij viti. Pra për 4 muaj, shteteve aleate të Quintit dhe Bashkimit Evropian u pranuam kërkesën dhe vendimin për shtyrje të cilin e dakorduam bashkarisht në një mbledhje me kryetarët e partive. Pra, ishte një rekomandim me të cilin pajtoheshim, duke pasur parasysh vlerësimin e organeve të sigurisë të Republikës Kosovës. Po atë dit, pra me 10 dhjetor të vitit kaluar, me urdhër të presidentit Serbis, 16 barrikada u vendosën në rrugët në veri vendit, të cilët patrulloheshin e udhiqeshin nga njerëz të sankcionuar edhe nga thesari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe nga zyra e sekretarit të jashtëm të Britanisë së Madhe. Ishte e qartë tashmë që plani për dorëheqje i listës serbe në komunat në veri përfshinte qëllimin e destabilizimit të Kosovës përmes ngritjes së barrikadave. Në vitin e kaluar i patëm mbyllur 16 rrugë ilegale në veri. Edhe mbyllje së 16 rrugëve ilegale ju përgjigjen me 16 barrikada. Zgjedhjet duhet të mbash. Njëherë u shtym, nuk mund të shtyeshin sërish. Me 7 prill, unë i kam bërë thirrje komunitetit serb në Kosovë që të marrin pjesë në zgjedhje. Me 19 prill, përfaqësuesi special për Ballkanin Perëndimor i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Zotri Gabriel Escobar deklaroi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do t'i njohin rezultatet e zgjedhjeve në 4 komunat në veri të Kosovës, edhe pse serbët do t'i bojkotojnë ato dhe u bëri thirrje serbëve që të kthehen në institucione. Qeveria e Kosovës ka obligim kushtetues. Do të ketë zgjedhje dhe ne do t'i njohim rezultatet dhe shpresojmë që serbët të kthehen në një moment. Njihej procesi, njihej rezultati, njihej betimi, njihen kryetarët e komunave. Me 20 prill, presidenti i Serbisë deklaroi se komuniteti serb nuk do të marrë pjesë në zgjedhje dhe bën thirrje për bojkot. Me 21 prill, lista serbe bën thirrje për bojkot të zgjedhjeve. Në këtë ditë po ashtu, lideri i Partisë Serbe të Kosovës, Aleksandar Jablanović, tërhiqet nga gara. Po të mos tërhiqej, ai do të ishte sot kryetari Leposaviqit. Mirë po, dy ditë para zgjedhjeve u tërhoq. Me 23 prill mbahen zgjedhjet, asnjë incident. Organizim i shkëlqyeshëm i Komisionit Qendror Zgjedhor. Me 19 maj bëhet betimi i kryetarit të ri në Mitrovicë të Veriut, Erden Atiç. Asnjë incident. Me 25 maj
Bëhet betimi i tre kryetarëve të ri në Leposavec, Zubin Potok dhe Zveçan asnjë incident. Me 26 maj, ditën kur kryetarët e ri në tre komuna fillojnë ditën e parë të punës, ata përballen me pengesa nga protestues të cilës sulmojnë policinë e Kosovës dhe pjesëtarë të Kforit. Në këtë pikë më duhet të theksoj se shoqërimi i kryetarëve të ri me forcat sigurisë është vlerësim i institucioneve të sigurisë, të cilët vlerësojnë shkallën e rrezikshmërisë, pra nuk është vendim politik, por unë si kryeministër e mbështes këtë. Edhe atëherë, edhe sot, kanë vlerësuar drejt. Dhe në ditët në vijim, u dëshmua që kanë vlerësuar drejt. Për ndryshe, po të mos ishte ashtu, ne do të kishim kryetar të komunave të cilët goditen nga ato bandat kriminale. Sepse do të ishin të ekspozuar ndaj sulmit i cili ishte i parapërgatitur dhe kërkon të pretekst. Po e them këtë sepse të shumë tjena ta të cilët praninë e forcat policis e kanë quajtur si hyrje me forcë në ndërtesë. Nuk ka nevoj të quajmë hyrje me forcë në ndërtesë. Sepse ajo ndërtesë është Republikës Kosovës. Nuk hyn policia me forcë në ndërtesë vetë. Nuk hyn kryetari i komunës me forcë në ndërtesë vetë. Ajo është zyrja e tij. Nuk ka pasur asnjë arsye që të hyhet me forcë në ndërtesë për ata që e shohin vetëm fotografinë e policisë në sekondin kur hyn kryetari. Sikur ndërtesat më ishte e rrethuar me njerëz të cilët pasi që e kishin blinduar portën dhe derën, nuk dëshironin të hynte askush. Më lejoni me këtë rast të njoftoj. Lista serbe i ka braktisur institucionet në veri. Dhe parlamentin këtu, përveç kur duhet me ardhmë u shkru për me marr pagën. Kjo braktisje e institucioneve është pasuar me braktisje të procesit zgjedhor dhe njëkohësisht me braktisje të ndërtesave. Kur kanë hyrë kryetarët e komunave ndërtesa, ndërtesat kanë qenë zbrasta, po të blinduara. Ata i kanë braktisë ndërtesat. Ata e dinë që nuk janë tyne. Ndërtesat janë të Republikës. Por në momentin kur po hyn kryetari, ata po shkaktojnë pengesa. Pra, ata nuk po i duan ndërtesat. Ata po dëshirojnë që as ne të mos i duam ato. Ata i kanë braktisë ndërtesat. Unë kam pasur hall që kur vjen puna me hy kryetari i komunës, në Leposavec, në Zveçan, ose në Zubin Potok, çka do të bëjnë serbët që janë administrat brenda? Po ata i kishin braktisë ndërtesat. Ndërtesat kanë qenë zbrasta. Dhe natyrisht që aty hyn kryetari i komunës, po kush tjetër? Strukturat paralele nuk i dojnë as ndërtesat zyrtare. Pastaj, fakti që ka pasur penges në hyrjet ndërtesës komunës, ku është vendi zyrtar i kryetarëve të ri të zgjedhur, prezenca e policisë ka qenë justifikuar pasi është dashur që të sigurohet hyrja e tyre e papenguar. Dhe nëse e vreni diskutimin që ka Polici i Republikës Kosovës, komandanti i njësis, me protestusit, e sharon gjithë shka. Kemi nevoj për koridor për qasje. Ne duam të punojmë, ne duam të funksionojmë. Mirë po, kur nuk kryot mundësia për koridor për qasje, natyrisht që na duhet ndërtesa. Dhe policia e Republikës Kosovës, këtë aset të Republikës Kosovës, e merë nën kontrolë. Një aset të braktisur prej atyre që shtiren se zgjedhjet ishin ilegale apo jo legjitime. Mandej, kemi datë 29 maj, ditën e hënë kësa jave, ku një pjesë e mirë e bandave kriminale, të cilët ishin me gjasë në tubimin e presidentit Serbis me 26 maj, u këthyen të organizuar për ta eskaluar situatë. Tani më
kemi pamje të mjaftueshme me video e me foto të cilat dëshmojnë se eskalimi i situatës më 29 maj ishte i planifikuar, ishte mirë organizuar dhe kishte autor. Autor është Beogradi zyrtar i cili është kujdesur që shqetësimet e shprehura nga zërat të ndryshëm të cilët paralajmëronin eskalim të situatës nëse policia nuk tërhiqet, nëse kryetarët nuk shkojnë në punë, që këto shqetësime t'i kthejnë në realitet. Pra, ngritja e shqetësimeve të shumta për eskalim të situatës bëri që Serbia të mobilizojë grupet kriminale që vërtet ta eskalojnë situatën. E kundërta duhet të ndodhte. Pas deklaratave mbështetëse për mbajtjen e zgjedhjeve dhe njohjen e rezultatit zgjedhor, çdo herë duke ditur bojkotin e komunitetit serb, duhej të mbështeteshin kryetarët e ri që të punojnë në vendin e tyre të punës. Pra, ajo që mungonte me 25 maj, pas betimit të kryetarëve e që po mungon ende, është deklarata se në përputhje me procesin të cilën, por sa e përmenda, të mos pengohet puna e kryetarëve të ri deri në zgjedhjet reja. Kjo është deklarata e munguar. Deklarata e munguar e shoqëruar me shqetësimet e tepruara nuk i ka ndihmuar situatës. Kjo kronologji e ngjarjeve është me rëndësi pasi që tregon se institucionet e Kosovës kanë bërë detyrat e tyre. Ne kemi vepruar në përputhje me obligimet kushtetuese dhe interesat e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Por kjo kronologji tregon gjithashtu që ka pasur jo vetëm konsultim, por edhe bashkërendim me partnerët ndërkombëtar. Pra nuk ka pasur asnjë befasi, pasi kjo ka qenë një proces me shumë hallka, e ku hallka e fundit ishte shkuarja e kryetarit me qëndë në vendin e tij të punës. Ajo që duhet kuptohet, e më duhet ta përsëris që t'jem sa më i qartë, është se pasuria e objektet publike të Kosovës i takojnë Republikës Kosovës e Republika është e qytetarëve. Republika është forma e shtetit tonë. Shteti është sovran, populli është burimi i sovranitetit. Përdorimi i tyre rregullohet me ligj në këtë kuvend, ku është i përfaqësuar populli dhe mbrojtja e tyre po ashtu rregullohet me legjislacion e ku organet e sigurisë janë të thirrura të zbatojnë atë sipas mandatit të tyre. Unë nuk mund të mbyll syt kur grupe kriminale të llojit fashist paramilitar kërcënojnë rendin kushtetues e ligjor të Republikës. Jam i vetëdijshëm që jo të gjithë ata që po marrin pjesë në grumbullimet për para objekteve janë pjesë e grupeve të tilla. Por fatkeqësisht shumë qytetarë serb për shkak të presionit e kërcënimit të Beogradit zyrtar janë të detyruar të shërbejnë si mburoj njerëzore për sulmet e grupeve të tilla kriminale. Dhe aty janë tri kategori. Kategoria e parë janë këta kriminalet e mbrojtjes civile. Këta janë kategoria e parë. Këta janë ajo pjesa ekstremiste, shoveniste, nacionaliste, e cila e admirojnë Miloševićin dhe Putinin, edhe merë pjesë në protestat dhëndshme. Kategoria e dytë janë ata nga administrata publike, të cilët po nuk dolen protesta, humbin pagën se vendin e punës nuk e dija e kam. Dhe kategoria e tretë janë kompanit e Radojqishave edhe Veselinovićave, të cilët ju jepin ditë pushimi punëtorve me kush që me shkum protestat dhëndshme. Pra, ju akushtëzojnë vendin e punës me protestat dhëndshme, edhe kur shkojnë protestat dhëndshme, ja u shkrujnë ditë pushimi. Qëtojnë tri kategori. Nëse vreni me kujdes, në Zveçan mbledhen disa qindra, në Leposavić edhe në Zubin Potok disa dhjetra, nga njëherë disa qindra, por në balë të tyre janë përgjithsisht këta të mbrojtjes civile. Ne shqiptarët kemi shumë përvojë historike në organizim protestave dhe demonstratave ku shprehim pakënaqësi. Protestat vijnë prej poshtë. Këto s'janë protesta prej poshtë. Këto janë protesta prej nalt, që dhe më thonë që s'janë protesta. Ska asgjë autentike në ato protesta. Nuk është vullnet i popullit ai. Është direktive Beogradit. Dhe mu më vjen keq për qytetarët serb të se detyrohen të dalin këto protesta, sepse unë mendoj që ata sot jë njerëzit më të palirë në Republikën e Kosovës.
pikrisht që e qytetari sërb, që duket që po e shpreh një vullnet aty para komunës, ati i mungon më shumë të liria. Po jo për shkak Prishtinës, po për shkak Beogradit. Ata duhet të çlirohen nga kjo milici fashiste. Dhe Republika e Kosovës, me policinë e saj, dhe organet e saj, po e bën pikrisht këtë gjë. Sot nuk është në pyetje çlirimi i Kosovës. Sot është në pyetje çlirimi i komunitetit sërb nga milicia fashiste. Dhe ne duhet të ndihmojmë sërbët që të çlirohen nga milicia fashiste. Jo të dorëzohemi për ballë tyre. Unë ndjej keqardhje maksimale për sulmet që ndodhen dhe po ndodhin ndaj anëtarëve të policisë tonë, ushtarëve të KFOR-it dhe gazetarëve dhe e shpreh falendrimin tim për gjithë, për kurajën e për sakrificën, në veçanti për anëtarët e policisë sonë që në mënyrë të dinjitetshme, patriotike e të përgjegjshme po e mbrojnë kushtetutën dhe ligjin në shtetin e tyre të pavarur, të cilët i shërbejnë me përkushtim. Unë besoj se ka shumë gjëra ku mund të mos pajtohemi, të gjithë kemi opinionet dhe mendimet tona, ama është republika, ligji, kushtetueshmëria, ato të cilët na bashkojnë. Për vite me radhë, nga partnerët dhe miqtë tonë ndërkombëtar, na është thënë që kërcënimi më i madh për Kosovën është shkalla e lartë e korrupsionit dhe krimit të organizuar që na i pengon suksesit të Kosovës. Ne kemi dëshmuar se jemi partner të denjë të miqve tonë ndërkombëtar me avancimin demokratik e ekonomik të Kosovës. Ajo që i bën bashk partnerët tonë ndërkombëtar janë vlerat e përbashkëta dhe besimi se këto janë universale që duhet të mbrohen me çdo kusht. Qëllimet, vizionet, vlerat, interesat i kemi të përbashkëta. Qeveria ime beson thellësisht në miqësinë e përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shtetet e Bashkimit Evropian e më gjërë. Ne jemi thelpsisht transatlantik. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian bashkë me njëra tjetrën dhe bashkë me neve. Por qasja ndaj Kosovës dhe Serbisë nuk mund të jetë e njëjtë. Serbia është vend autokratik. Serbia nuk është vend demokratik. Në Serbi shtypen liritë dhe të drejtët e njeriut, shtypet opozita dhe Rusia e ka qendrën e saj rajonale. Ju e shihni ne shqiptarët që jemi 93% Kosovë, sa shumë parti politike kemi. Atje në kolonën e mesme e në rreshtin e fundit i kemi pakicat jo serbe. I kemi romët, egjiptianët, ashkalit, i kemi boshnjakët, i kemi turqit. Se cila pakicë kombëtare i ka disa parti. Mirë po në vendin tonë të dashur deputet, ekziston një komunitet që nuk po lejon ma shumë se një parti. Për shkak të Beogradit. Vetëm lista sërbe dhe asë një tjetër. Kosova sot nuk është demokratike në veri, sepse Beogradi nuk lejon ma shumë se një parti. Beogradi dëshiron një shtet, një parti, një udheq, një kish. Po nuk ka demokraci pa pluralizm politik. Komuniteti sërb ka nevoj për pluralizm politik. Dhe unë juftoj se cilën e se cilin për jush, që të ndihmojmë komunitetin sërb të ketë pluralizm politik. Ata ka nevoj për ma shumë parti. Andaj unë ju lutëm që të bëni gjithë shka që është e mundur, që të ndihmojmë të qlirohen, të jenë të lirë, si kurse ne tjerët, dhe njëra ndër mekanizmat kryesor është pluralizmi politik. Ne kemi 10 parti, se cila pakicë kombëtare ka disa parti, vetëm komuniteti sërb i cili është i shtypur, vetëm një parti. Ky është thelbi problemit. Serbia po shfaq agresion të hapur ndaj Kosovës edhe përbën kërcënim për rajonin, pikrisht sepse nuk ndon vlerat të përbashkëta me partnerët e miqtë ndërkombëtar. Demokratizimi i Serbisë është i nevojshëm, por Kosova nuk mund të paguaj për demokratizimin e saj. Ne jemi të gatshëm të ndihmojmë demokratizimin e Serbisë, po jo të paguajmë për demokratizimin e Serbisë. Kosova nuk mund të kompenzoj Serbinë për mos ndëshkimin e Rusisë dhe as për humbjen e luftës në Kosovë. Unë dëshiroj që gjitha drejtat
e sërbëve të jenë të plotësuara dhe gjitha kërkesat e tyre të jenë të dëgjuara. Prandaj edhe jam kryeministri i të gjithëve. Mirpo nuk mund ta kompenzoj Beogradin, pse regjimi i Miloševićit që bëri gjenocid u humbi luftën. Luftën edhe sipas pikpamjes ton, po territorin vetëm sipas pikpamjes tyre, sepse ky territor kur s'ka qenë i tyre. Ky territor ka qenë i shtypur prej tyre, jo i tyre. Andaj është tejet e rëndësishme që këtë t'ua bëjmë të qartë të gjithëve. Duam të ndihmojmë demokratizimin dhe evropianizimin e Serbisë, po nuk paguajmë çmim si shtet e si territor për këtë. Tash, Parlamenti Evropian në raportin për Kosovën muajin që lan pas, tek pjesa e demokracisë dhe sundimit të ligjit pika 29, na u tha që është i shqetësuar për rritjen e ndërhyrjeve të huaja keqdarëse në formën e fushatave të dezinformimit dhe keqinformimit të organizuar nga disa aktorë, veçanërisht nga Rusia dhe Kina. Andaj, të gjithë qytetarët e Republikës, të gjithë zyrtarët e shtetit, të gjithë përfaqësues të popullit, i lus që të kenë kujdes se ku, kur dhe si informohen. Për cjellni komunikatat e policisë Republikës, aty e keni të vërtetën. Për gjendje në teren, deklaratat që lëshohen nga organet tona të sigurisë janë ato që janë edhe të sakta edhe të vërteta. Të nderuar deputet të Kuvendit të Republikës, rolin kryesor në organizimin e protestuesve në teren janë duke kryer antarët e formacionit ilegal të së ashtu quajturës mbrojtje civile dhe ish pjestarët e policisë Kosovës ku është parë prezencë e madhe e tyre në teren. Këto protesta, në gjithë dashakeqësinë e tyre, neve na kanë shërbyer që të bëjmë identifikime të vlefshme. Milorad Jeftić është njëri nga drejtuesit e këtij formacioni ilegal. Shtëpia e tij në Zveçan është shëndruar në bazë qëndrimit të drejtuesve të kësaj strukture ilegale. Gjithashtu ka prezencë të madhe të përfaqësuesve politik të listës serbe në atë shtëpi. Ata janë duke punuar në mobilizimin e strukturave atje për prezencë sa më të madhe para objekteve komunale dhe duke orkestruar sulme të ardhshme. Miçko Jeftić, pjesëtar i formacionit ilegal të ashtu quajtur mbrojtje civile në Zveçan. Bashk me të, Rajko Jeftić, ish këshilltar i listës serbe në Zveçan dhe ish drejtor në komunën e Zveçanit, babai i Miçko Jeftić. Danilo Josifović, i njohur me nofkën Përki, gjithashtu pjesëtar i formacionit ilegal mbrojtja civile. Liliana Aksentijević, zëvendësuese kryetarit të ashtu quajtur organi përkohshëm në Zveçan, ka urdhruar të gjithë punëtorët e komunës ilegale Zveçanit që në 6:30 dalin para komunës. Personat që po i shohim të maskuar në video dhe në përfotografi janë të udhëhequr nga ish kapiteni i policisë Kosovës Aleksandar Filipović, që shtirej se është integruar në shtetin tonë. Ky është personi kryesor që po i drejton ata. Me 29 maj të këti viti, ka rrahur një qytetar serb në Leposavić, pasi që ai ka qenë duke inqizuar me telefon. Personat e maskuar që ishin pjesë e protestës së dhunshme në Zveçan janë Nikola Agjić, ka hedhur koktej Molotovi në Zveçan dhe është pjesëtar i organizatës kriminale serbe Severna Brigada. Milan Živković, po ashtu pjesëtarit njëjtës organizatë. Danilo Krivokapić, Jovica Lazović, Nikola Radomirović, Vëllëzrit Stefan dhe Dejan Nedelković. Kjo organizatë kriminale në rrjetet sociale ka postuar lajm që pjesëtar të grupit mercenar rus Wagner kanë arritur në Kosovë. Po ashtu i njohur për lidhjet e tij me këtë grup paramilitar rus është edhe Damjan Knežević, i cili e drejton organizatën djathtiste Patrollat e Popullit Narodne Patrolle. Edhe ky ka paralajmëruar ardhjen e një grupi prej 50 personave nga Serbia në Kosovë. Damjan Knežević dhe organizata e tij organizuan protestën e 18 dhjetorit vitit kaluar
na fërsit pikës kufitare një rinje me që rast u patën identifikuar një numër i konsideruashëm personash me simbole ekstremiste rusë-sërbe. Personat të tjerë të përfshirë në sulm ndaj kforit, së është mirë që edhe vendorët, edhe ndërkombëtarët t'i din këta emra, se nuk i ka sulmuar populli sërb, i kanë sulmuar milicia fashiste. Vladimir Radivojevic, i cili ka njohje të drejt për drejt me presidentin Vučić. Daniel Đukić, bashkë me një grup personash, kanë gjuajtur shok bomba. Këta janë pjesë e grupit të Milan Radojčićit, të njohur për ndikim dhe veprimtari kriminale. Miloš Đukić, vllau i Danielit, këta dy vëllezër kanë raporte shoqërore me djalin e presidentit Vučić. Milan Jugoslav Tomić, i lindur në Bileq e me banim komunën Veriorit Mitrovicës, ka marrë pjesë në shpimin e gomave të autoblindave të policisë Kosovës. Milan Jović, pjestar i formacionit ilegal të quajtur mbrojtja civile, me 31 mars, bashk me një grup ka shkuar për trajnim në përdorimin e armës në Rosh Sërbis. Mëtej, Petar Milošević, Dejan Jeftić, Nikola Baldini, Milan Živković, Vuk Branković, Luka Vlasković, Božidar Todorović dhe Radiša Denović. Fotografia që mori vëmendjen e rrjeteve sociale ishte ajo e Daniel Shmigiqit, i cili ka qenë e mbase edhe tash është shofer dhe truproje i nën kryetarit të listës sërbe Igor Simić. Daniel Shmigiq ka ushtruar sulmin ndaj ushtarëve të kforit. Përveç pjestarve të grupit ekstremist, Severna Brigada, Brigada Veriore, ka qenë prezent edhe tifo grupi Delje i Crvena Zvezdës, të cilët kanë qenë të përgatitur për sulm ndaj kforit. Ne kemi pa numër dëshmi, evidencë materiale për këtë gjë. Pas eskalimit të situatës dhe lëndimit të dhjetra ushtarëve të kforit, janë arrestuar Nebojša Elezović, i cili e ka shoqëruar Goran Rakićin gjatë ulltimit të tim Beograd, me datë 23 mars 2022 për të marrë pjesë në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë së Serbisë. Radoš Mitrović dhe Živojko Milentijević, këta janë arrestuar. Me 31 maj, në orët e hershme të mëngjesit, policia e Kosovës ka arrestuar dy shtetas serb, Ivan Sekulić dhe Siniša Jeftić. Ata kanë poseduar materialet dyshimta përfshirë maska kamuflazhi, emblema me simbole nacionaliste, kartel të veteranëve të luftës dhe Akademisë për Siguri të Serbisë, shufër metalike, disa fika, substanca narkotike, sprej të ndryshëm, sfera metalike dhe një çekan. A e kuptoni pra se me çfar kemi të bëjmë? Me milici fashiste. Dhe për këtë përballje, policisë Kosovës i duhet qeveria Republikës Kosovës. E ko? Policisë të Kosovës i duhet kuvendi Republikës. Ju tregoni e ko? Policisë të Kosovës i nevojitet populli Kosovës. E ko? Pra, është në dorën ton kjo fitore e radhës për sundim të ligjit dhe kushtetueshmëri. Policia jonë ka nevoj për mbështetje. Jepja një këtë mbështetje. Jepjeni këtë mbështetje policisë së Republikës e cila është në vit fronti me milicinë fashiste. Nuk jemi kundër sërbëve. I kemi ftuar të kthehen institucione. Ju kemi thënë merë një pjesë në proces demokratik. Mirë po, gabimin kardinal të listës sërbe që i bojkotoj zgjedhjet, që i braktisi institucionet, nuk duhet të paguaj Republika jonë po lista sërbe. Ajo është vendim politik i tyre, pasojat e të cileve duhet i marrin ata vetë. Unë ju falenderoj shumë për durimin, vëmendjen dhe mbështetjen.